Sot në mbledhjen e qeverisë janë miratuar një seri vendimesh të rëndësishme, njëra prej tyre i përket programit të ndërkombëtarizimit të arsimit lartë, pas vendimit për hapjen e Kolegjit të Evropës, pas miratimit dhe nënshkrimit të marrëveshjes me homologët austriak për reformimin e Universitetit Bujqësor Tiranës, tashmë miratojmë në parim një marrëveshje të rëndësishme mes Këshillit Ministrave të Republikës së Shqipërisë dhe Universitetit Kombëtar të Arsimit në Distancë, Spanjë, për hapjen e këtij universiteti, e këtij filiali në Gjirokastër. Është një prej universiteteve më prestigjioze në botë, me modalitetet e studimit në distancë dhe ato të përzier, një universitet i cili është shtetëror i Spanjës dhe që do të sjell një seri programi studimi në tre ciklet e studimit, por edhe kurse të formimit profesional për gjatë gjithë jetës. Janë më shumë se 30 programet e studimit të ciklit bachelor, më shumë se 80 programe të ciklit master dhe 20 programe doktoraturash që ky universitet ofron në të gjithë vendet e botës, pasi ky është një prej universiteteve të edukimin distancë i cili ka një shtrirje dhe gjithashtu dhe filialet e tij janë në më shumë se 20 vende të hapura në mbi 70 qytete dhe ku sigurisht hapja e këtij universiteti në Gjirokastër hap një tjetër perspektivë zhvillimi për arsimin e lartë në Shqipëri dhe veçanërisht në Gjirokastër ku lidhen dhe do të lidhen dhe programet të studimit me trashëgimin kulturor, me turizmin dhe të gjitha ato aspekte të zhvillimit ekonomik që presin jo vetëm Gjirokastrën, por edhe të gjithë vendin. Është një ofertë e re akademike, një ofertë që jemi të bindur që do të gjej përkrahjen dhe do të ketë edhe një interes të shtuar nga student shqiptar, por edhe nga student të Ballkanit Perëndimor, të rajonit dhe më gjerë, të cilët do të mund pra të regjistrohen në kampusin e Gjirokastrës së Universitetit të UNED-it, i cili pritet pra që të hapet që në këtë vit akademik dhe do punojmë që të kemi programe të cilat i lançojmë së bashku në vitin akademik 2024-2025. Është një prej universiteteve ose më sakt i dyti prej universiteteve të edukimit në distancë me një numër shumë të madh studentësh, janë më shumë se 150.000 studentët që ndjekin programet e studimit të Universitetit të Edukimit në Distancë të Spanjës, me gjithë shtrirjen e tij që ka në vende të ndryshme të botës dhe sigurisht ky është një tjetër hap drejt ndërkombëtarizimit të arsimit lartë, drejt të përmirësimit të ofertës akademike në Shqipëri dhe të gjithë aspekteve që lidhen me cilësinë e arsimit lartë në vendin tonë. Ende kemi shumë për të bërë për sa i përket programit të ndërkombëtarizimit, për sa i përket shtrirjes së ofertës akademike dhe diversifikimit të saj dhe mbi të gjitha rritjes cilësisë së arsimit, por ky është një prej hapave më domethënës sa i përket rritjes numrit të universiteteve të huaja që hapin filialën në vend dhe sigurisht nuk do të jetë i fundit, pasi jemi duke punuar edhe për universitetet të tjera prestigjioze për të hapur filialet degët e universiteteve në Shqipëri, sikurse jemi duke punuar edhe për aspekte tjera që lidhen me programet e përbashkëta apo diplomat e dyfisha me universitetet tona publike dhe ato jo publike. Ky universitet i cili do të hap filialin e tij në kampus në Gjirokastër, pra do të ketë kampusin e tij, do të vijë me të gjitha standardet, gjithashtu dhe akreditimin i cili do të bëhet nga strukturat e Spanjës, pra nga struktura ndërkombëtare, do të kemi mundësi që diplomat, grada, titujt të njihen automatikisht, pra pikërisht kjo marrëveshje e lejon njohjen e gradave dhe titujve në mënyrë automatike dhe kështu që krijohen edhe lehtësirat për aplikimin në këtë universitet, studentëve shqiptarë dhe atyre të rajonit dhe sigurisht edhe një tjetër ofertë të re akademike në Shqipëri. Faleminderit.